Ku po shkojmë? O Zotë, ku po shkojmë? Steli 2014. Ku po shkojmë? Ku po shkojmë? Ah, ah. Ku po shkojmë, o Zotë, thua, ku po shkojmë? Çdo ditë që po kalon, vështirë si jetojmë. E di që jeta është e qetë, po duhet të vazhdojmë. Dhe për gjëra që ka kuptim, duhet të luftojmë. Nuk e di a më kupton, po të them gjëra të vërteta. Nuk e di a me beson, lufton për gjëra më të mira, shoku më dëgjon. Të gjitha bëjmë vetëm për një interes, nuk po shikon. Koha kalon, dhe mos harroj që asgjë nuk është lehtë. Sistemi skandon, dhe kjo gjë është e vërtet. Asgjë nuk po ndryshon, dhe kjo gjë është e vërtet. Asgjë nuk po ndryshon, asgjë nuk po ndryshon. Thua ku po shkojmë? Ku po shkojmë? O Zotë, ku po shkojmë? Ku po shkojmë? O Zotë, ku po shkojmë? Ku po shkojmë? Yeah. Nesër është e ditë e re me gjëra bushu plotë. Vazhdo për para, për asgjë mos u mërzit të kotë. Po të them më të vërtetën çdo herë që më dëgjon. Kohët kanë ndryshuar, këtë gjë nuk po shikon. Në një botë të pistë po jetojmë. Kam disa pyetje për të bërë, shoku, ku po shkojmë? Për neve ja gabime, prandaj do një herë gabojmë. Çdo ditë me kokë lart duhet të vazhdojmë. Të gjitha ja gënjesha, këtë gjë njerëzit nuk kuptojnë. Si mund të ndryshojnë gjërat kur ata nuk po ndryshojnë? Si mund të ndryshojnë gjërat kur ata nuk po ndryshojnë? Nuk po ndryshojnë, thua ku po shkojmë? Ku po shkojmë? O Zotë, ku po shkojmë? Ku po shkojmë? O Zotë, ku po shkojmë? Ku po shkojmë? Tani thuan qa kanë gjelur, Zotë, në këtë jetë. Të gjitha more një kthesë, pa kthim, më kupton. Çdo gjë ka vështirësi, asgjë nuk është lehtë. Vazhdo më kokë lart, shoku, më dëgjon. Tani thuan qa kanë gjelur, Zotë, në këtë jetë. Të gjitha more një kthesë, pa kthim, më kupton. Çdo gjë ka vështirësi, asgjë nuk është lehtë. Vazhdo më kokë lart, shoku, më dëgjon. Ku po shkojmë? O Zotë, ku po shkojmë? Ku po shkojmë? O Zotë, thua ku po shkojmë? Ku po shkojmë?